Komuniteti Bektashin përkujtoi 100 vjetorin e lindjes së kryegjyshit botëror Bektashian në vitet 1948-1958, Dede Ahmet Myftar Ahmataj. Përfaqësues nga politika, trupi diplomatik, biznesi, media, kultura e të tjerë, u bën bashkë në selinë e kryegjyshatës ku u njohën me jetën dhe veprën e kryegjyshit botëror. I lindur në Brataj të Vlorës në 22 shkurt 1916, Dede Ahmet Myftari luajti një rol të rëndësishëm në përcjelljen e frymës së mirë në një kohë të egër siç ishte ajo diktaturës komuniste, derisa ndroi jetë në vitin 1980. Kryegjyshi Haxhi Dede Edmond Brahimaj kujton me vlerësim kontributin e Dede Ahmet Myftarit. Mendimi i tij i thellë dhe i zgjuar, veprimi i tij energjik dhe i matur, të dërthurur së bashku, gjetë shprehjen e tyre më të pëlqyer në figurën e Dede Ahmet Myftarit. Dhe ne dervishë papallar, kemi sot do mundohemi që veprën e tyre ta mbajmë të gjallë me punën dhe veprën tonë. Kryegjyshi botëror Haxhi Dede Edmond Brahimaj vlerësoi radio televizionin Ora News për hapësirën që i ka krijuar dhe mbështetjes ndaj kryegjyshatës botërore të Bektashinëve, duke falendëruar presidentin e saj zotin Yllin Droqi. Edhe kemi një mik prapë veçantë, i cili punon për komunitetet fetare, televizionin e Yllin Droqit, i cili gjithmonë na mbështet në veprimin tonë. Që është dritë dhe mirë se ta vishë ta marrësh një peshqesh. Kryegjyshata shprehur mirënjohje dhe për familjet që strehuan baba Ahmetin, gjatë jetës së tij dhe personalitetet të tjera.